Vendimi Ramës për të marrë këshilltar rishkreun e shërbimit rumun vijon të shkaktoj debate në Bukuresht. Për mediat vendase kjo është skandaloze, pasi rrezikohet të dalin të dhëna, të kësa i akuzohet për lidhjet e forta me trafiqet dhe krimin. Ndërkohë, media që zbuloi skandalin i ka marrë një prononcim mish kryeministrit të Rumanisë Viktor Ponta. Në një intervistë për Realitata Plus, ai pranon se e dinte që Florian Koldea kishte lidhje me Edi Ramën. Sipas tij, Ramës nuk i intereson se çfarë ndodh me hetimet për Koldea në Rumani. Kjo sepse sipas tij ai ka lidhje të forta në Amerikë. Ai ka lënë të nënkuptohet se shërbimi Rumuni ka dhënë okay Koldeas që të punoj me Ramën. Nuk e di pse Rama kishte nevojë për këshilltarin Koldea, por jam absolutisht i bindur se të gjithë në Rumani e dinin që ai ishte këshilltari i Ramës. E dija dhe unë dhe ja kam konfirmuar kujdo që më ka pyetur. Koldea është një këshilltar i besuar për Ramën dhe kjo duhet ishte miratuar nga autoritetet kompetente në Rumani. Si mund të përfshihe Koldea me aktivitetet që lidhen me Shqipërinë pa miratimin e presidentit të akademisë, deklaroi ai. Sipas medjave rumune, vet Ponta ka pasur përplasje të forta me Koldean, por me pretendimin se Rama ka mbështetjen e SBA-s, duket se ka justifikuar rishpionin. Mikhail Florian Koldea është një general rumun, i cili shërbeu si zëvendës drejtori i shërbimit inteligjencës rumune. Nga 20 koriku deri më 4 tetor 2006, ai ishte kreu i përkohshëm i shërbimit informativ rumun. Nga dorëheqja Aleksandru Radu t'infote nga kjo detyrë deri në emërimin e George Major. Qet mandatit të George Major, ai ishte zëvendës i tij i parë. Pas mbarimit të fakultetit, ai punoi në Inspektoriatin për Parandalimin dhe Luftimin e Terrorizmit në Shërbimin Informativ Rumun, duke mbajtur një sër postesh drejtuese. Në periudhën 1996-2005 ka marrë pjesë në një sër misionesh, dhe operacionesh komplekse të kryera në një profil antiterrorist në bashkëpunim me partner të huaj të SRI. Më 27 korik 2005, Florian Koldea u ngrit në gradën e nën kolonelit dhe u emërua me dekret të presidentit të Rumanis në pozicionin e zëvëndës drejtorit të parë të shërbimit informativ rumun, me gradën e sekretarit të shtetit, duke filluar nga 1 gushti 2005. U gradua në gradën kolonel më 24 mars 2006, ndërmjet 20 korikut dhe 4 tetorit 2006, ai shërbeu si drejtori përkohshëm i shërbimit informativ rumun, pas dorëheqjes Aleksandr Radu Timofte nga kjo detyrë. Aktualisht bëhetoj nga Drejtoria Kombëtare e Antikorrupsionit në Rumani për korrupsion. Kryeministri Edi Rama pa asnjë transparencë ka emëruar si këshilltar të jashtëm. Koldea është referuar si drejtues i një linje trafiku ndërkombëtar të kokainës që transportohej nga Meksika në Shqipëri dhe më pas nga Shqipëria në Rumani.